Andrea Veloze, Claudia Anduro bën deklaratën e fort, kur raha gruan, e di si më dukeni ju? Pas përfundimit të Prime-it, jam mbledhur të gjithë në darku nuk mungoi as alkoli. Si duket, Claudiani nuk e ka mbajtur dot pijen duke shpërthyre në kërcënime dhe duke treguar dhe arsyen pse dhunon të partnerem. Ruhuni nga unë se kur kam rahur gruan, a e di si më dukeni ju? E raha se më mbante gocën, e kupton? Po i futa një gotë raki, jam dista nga fjalet e Claudiani në efektet e alkolit. Gjykata e Tiranës e ka dënuar me 4 muaj burg ish lojtarin e kombëtarës e rreth 4 vite më parë. Ish futbollisti u dënua për përndjekje ndaj ish bashkëshortes, ndërsa u denoncua nga kjo e fundit pasi tentoi të hynte me forcë në shtëpinë e saj. Duro ishte i divorcuar me partneren përpara disa kohësh për shkak të mosmarrveshjeve, ndërsa ajo kishte marrë urdhër mbrojtje nga ai.